Tamam. Ka pasur përshkallëzim të veprimeve, ashpërsim të veprimeve të opozitës, karshi i qeverisë Edi Ramës atje në kuvend dhe jashti. Po. Pse po ndodhë një gjë e tillë, zoti Baqi? Shiko, opozita në më ndodhët në një ulkryq të mënyrës se si duhet të ofroj votuesit kur në ndajmë të në disa muaj për para zgjedhjeve të vitit 2025 dhe kushtet me cilat po vjen në të zgjedhje, ku kryetari i Partisë Demokratike është në arrest shtëpie, është në disa akuza, është ende non grata, ka një braktisje nga ndërkombëtarët, atëherë zgjidhja rrugës është një lloj agravimi që të bëhet shumicën shqiptarëve, një pjesë të mirë, domethënë të paktën mos mbetet vetëm te militantët, që të ndjekin të rrugën e protestës edhe të tregojnë qeverisë që muskujt që i duhen opozitës për të përballur. Në thel, kërkesa për një qeveri të teknike që të sigurojë zgjedhje e ka bazën dhe ndoshta edhe tek ai përfundimi ose BE-u dirit pas zgjedhjeve vitit 2021 ku thoshte që partia dhe shteti në Shqipëri janë bërë një si në kohën e diktaturës. Që gjithë do të mjaftonte ky përfundim për të kuptuar që qeveria teknike është një rrugë e rëndësishme për të garantuar zgjedhjet. Por a është ky rrugtimi që opozita mund t'i bëjë shqiptarët me vete? Kjo ka pikpyetjet e mëdha, domethënë sepse deri sot ka treguar që ky model nuk i ka sjellë njerëzit tek opozita. Po dhe pikërisht te kjo dua të ndalem zoti Baqi. Pse kjo mënyrë? Pse ky ashpërsim i veprimeve të Partisë Demokratike qoftë në kuvend dhe jashtë tij? Për mua, domethënë, madje është e gabuar edhe për faktin se vetë Berisha ka qenë ai që në vitin 2005 e ristoli Partinë Demokratike në pushtet pas një periudhe shumë vështirë, vetëm duke ju drejtuar shqiptarëve përmes një modeli krejt tjetër, ndërtoi kopin, ndërtoi një model njerëzish që ofruan një garanci për një qeverisje të mirë, domethënë për ekspertizë të mirë, afroi brenda vetes dhe ata të cilët i kishte pasur kundërshtar të ashpër në vitet më parë. Nësa sot, domethënë, ky lloj modeli është larg të afruarit njerëzve për t'i garantuar atyre që kanë një qeverisje, domethënë të nesërmen, më të qetë se sa kjo që është sot. Domethënë, pra, kështu që unë mendoj që sidomos pas asaj që ndodhi vitin e shkuar ku opozita për një farë kohë gjatë bllokoi kuvendin dhe pastaj përfundoi në tavolinë me zotin Rama duke bërë marrëveshje, rikthimi në këtë situatë pavarësisht të burgosjes së zotit Salinjani nuk e shpjegon dot, sepse dihet përfundimi aq më tepër që zoti Rama arriti të ulte pas protestës së parë. Atëherë si është e mundur që do ulesh prapë me zotin Rama kur e di apo domthonë do protestosh ndaj kryeministit Rama në këtë model kur e di shumë mirë që do shkosh prapë në tinën tryez kur thua që nuk besohet ai? Si i shkove para disa muajsh kur e di shumë mirë që zoti Rama nuk besohet për marrëveshje? Atëherë pse kërkon të njëjtin model kur dihet rezultati? Po, dhe a ka ndikuar pra çështja e burgosjes së Salianit në këtë situatë që po ndodh tani në Shqipëri? Çdo parti politike do ta përdorte politikisht, sidomos kur është në opozitë, domethënë burgosjen e një deputeti. Por ajo që duhet të teksuar këtu është fakti se opozita duhet i bëjë një analizë vedetes. A është ky modeli që kërkojnë qytetarët shqiptar për të besuar një alternativë qeverisë? E hëna është një provë shumë e fortë. Deri më sot, ato të dhëna që kemi ne nga protestat e mëparshme tregojnë që qytetarët nuk janë treguar entuziazëm për të bashkuar një politikë të tillë që ka këtë lloj konflikti. Le të mbetet e hëna një ditë prove, por mendoj që është pak paradoks për shkak se nuk bëjnë dot partitë politike mos bindjen civile. Mos bindjen civile e bëjnë qytetarët dhe pastaj e mbështet një parti politike. Po nuk mund ta fillojë një parti politike, sepse partia politike ka mjete tjera, ka parlamentin, ka institucionet, por mos bindjen civile bëjnë qytetarët, cilët pastaj kanë këtë hendek me qeverinë. Po e bën partitë politike, ka paradoks. Dhe ky është paradoksi që ndodh me Partinë Demokratike, që kërkon të iniciojë një mos bindjen civile, ndërkohë që një parti politike vetëm mund ta menaxhojë atë. Ka ndodhur 97-ën për shembull. Ndodhi një lëvizje popullore kundër asaj qeverie për shkak të humbjes në fajteve dhe pastaj shumë vonë hyri Partia Socialiste në veprim për ta drejtuar këtë lloj revolte. Kështu që
nuk kemi një rast të ngjashëm aktualisht në Shqipëri. Po, Zoti Baçi, përveç asaj që po ndodh aktualitetit në Tiranë gjatë javës